Meta nuk I bindet Berishës, veprimit I fundit kris miqësinë mes tyre. Maxhoranca shpalli dje kandidaturën për presidentin e ri, shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura. General Major Bajram Begaj pritet të votohet sot nga parlamenti. Teksa Begaj ka mbështetjen e socialistëve, LSI dhe PD kanë shfaqur qëndrimet kundër propozimit të socialistëve. Kryetari Partisë Demokratike Sali Berisha në një reagim për propozimin e Bajram Begajt si president e quajti akt antikushtetues dhe precedent të rrezikshëm për vendin dhe demokracinë. Ndërsa I referohej nenit 167 të kushtetutës, sipas të cilit ushtarakët e shërbimit aktiv nuk mund të zgjidhen ose të emërohen në detyra të tjera shtetërore dhe as të marrin pjesë në parti ose në veprimtari politike. Berisha doli me një thirrje për Ilir Metën. Kryedemokrati kërkoi Metës të mos e firmoste lirimin dhe të mbrojë kushtetutën, por me sa duket fjala e Berishës ra në vesh të shurtit. Meta firmosi live nga Stambolli lirimin e tij duke I hapur rrugë votimit të tij sot në kuvend. Kjo mund të shihet si një krisje mes Metës dhe Berishës, ndërsa deri dje, dikur deklaratat për njëri tjetrin kanë qenë miqësore. Të dy kanë pohuar se kanë zhvilluar takime dhe biseda edhe para zgjedhjeve vendore të 6 marsit në të cilat rithemelimi I Berishës bëri aleancë me LSI-n, duke I dhënë emrin koalicion Shtëpia e Lirisë.